qoftë buxheti, qoftë rebalansi, të nderuar kolegë, të nderuar qytetar, vazhdon të ketë vulën e monoetnicitetit. Për shqiptarët, skajshmërisht regresiv, pasi që as me buxhet, as me rebalans, lërë që s'ka asnjë investim të parashikuar, shqiptarët ende vuajnë për ujë, për shkolla, për rrugë, për biblioteka, për teatro, pra as kushte elementare nuk plotësohen. Kontribuesit më të mëdhej të buxhetit të shtetit në përgjithësi janë shqiptarët. Vetëm gurbeqisë shqiptar janë ata që shpëtojnë Maqedoninë duke sjell 1 miliard euro për çdo vit. Ky shtet arkëton prej shqiptarëve dhe parashtrohet pyetja se çka u kthehet shqiptarëve. Shqiptarëve u kthehet vetëm një zero e madhe. Harxhon qindra milione euro në projekte jo produktive të pabalansuara, shteti futet në borxh, qytetarët varfrohen, këtu do ta theksoj në veçanti shqiptarët varfrohen, dhe fatkeqësisht kështu si funksiononi, e ardhmja për shqiptarët duket më e errët se e tashmja. Buxheti është një instrument ekonomik dhe zhvillimor dhe ai duhet të jetë gjithëpërfshirës. Si buxheti, edhe rebalansi janë përjashtues me automatizëm diskriminues për shqiptarët, se edhe këtu shohim se shqiptarët përsëri dalin të dëmtuar. Me këtë rebalans zvoglohen mjetet për bibliotekën e Tetovës, merren mjetet nga teatri i Tetovës, teatri shqiptar i Shkupit dhe të mjetet e njëjta dedikohen për muzeun e Vëmëros, teatrin e vjetër Maqedonas në Shkup dhe për Akademinë e Shkencave dhe Arteve Maqedonase, e njëjta akademi e cila botoi enciklopedin famkeqe ku i paraqet shqiptarët si të ardhacak, si të ardhur nga Mali. E tërë kjo situatë, pa dyshim se do të gjeneron dhe gjeneron pasoja negative, sidomos në raportet ndëretnike, dhe krijon një ndjenjë pa perspektive në vend. Se gjithmonë kur diskutohet për buxhete dhe rebalanse, bëhet analiza fiskale e histemarjes shqiptare për sferat e ndryshme, filluar prej kulturës, e marë shembul kulturën, se bartës i projektit Shkupi 2014 është pikërisht kjo ministri, por edhe sferave tjera me relevancë. Gjithmonë na përsëritet e njëjta situatë, konfirmohet pa drejtshmëria dhe pa barazia në shpërndarje në disa sfera ndahen mjete simbolike, ndërsa në disa sfera vetëm një zero e madhe. Të nderuar kolegë, të nderuar qytetar, për këtë arsye, ashtu si bëjmë vite me radhë, edhe kësaj radhe, Partia Demokratike Shqiptare kemi dorëzuar amandamente dhe jemi parti e vetme që kemi dorëzuar kësaj radhe amandamente, pasi edhe jemi të vetmi që jemi të brengosur për fatin e shqiptarve në këtë shtet. Dhe fatkeqësisht vite me radhë ne vazhdojmë të parashtrojmë amandamente apo të parashtrojmë kërkesat të njëjta. Ne vazhdojmë për shqiptarët të kërkojmë ujë, vazhdojmë për shqiptarët të kërkojmë rrugë, të kërkojmë kanalizime, të kërkojmë shkolla, të kërkojmë teatro, biblioteka dhe kështu me radhë. Imagjinoni, shekulli 21, ne përsëri vazhdojmë me këto kërkesa. Një prej amandamenteve që kemi parashtruar është pikërisht amandamenti prej nga vi unë nga Tetova. Kërkojmë ujë të pishëm për qytetarët e Tetovës. Vite me radhë jemi dëshmitar të gjithë sa buxhete u sollën dhe sa rebalanse gjithmonë hasin në obstruksione komunat e Tetovës dhe komunat tjera shqiptare hasin në obstruksione dhe asnjëherë nuk ndahen mjete për këto komuna. Prej kur ka ardhë BDI, do me thanë, në komunën e Tetovës, ja, që ka ndodhë me komunën e Tetovës. Do me thanë, nuk ka asë një projekt, s'ka filluar asë, vetëm asë, edhe një plëm nuk është lëviz për ujësielsin. Po,
për 6 muaj kemi 600 qenë për çdo ditë në Tetov. Këtë fotografi mund të shifni gjithmonë kur të vini në Tetov, në çdo kohë, në mëngjes, në mesdit, në mbramje. Pra, përveç se ne në Tetov s'kemi ujë, s'kemi shkolla, s'kemi rrugë, ne jemi të rrezikuar edhe nga qenë. Ja, mund të shifni edhe këtë, në parqet e Tetovës nuk ka nevoj për skulptura si në sheshin e Shkupit, se ne i kemi skulpturat e gjalla, do me thanë, ne i kanë sjellë të gjithë qenë e nda cak të Macedonisë, shkarkohen në qytetin e Tetovës. Ja, edhe këtu, do me thanë, mund të shifni, ma pak njerës ka se sa qenë në për rrugët e Tetovës. Kjo është rezultati prej kur ka ardhë BD-ja në kryet e komunës së Tetovës. Do me thanë, që kjo është ajo projekti apo investimi kapital që është bë në Tetovë. Ja, si duken rrugët në Tetovë. Kjo është një rrugë që kemi inqizu në qytetin e Tetovës. Nuk është, do me thanë, fshatë rural, por është pikërisht Tetova. Ja, edhe këtu një foto, që si duket qendra e Tetovës. Kemi kërkuar në përmjet me amandamente edhe rrugë. Ja, shifni, si duket rruga, kjo është rruga për kodrën e djelit. Kjo është, shifni qëfar vrime e rezikshme është aty. Ju, imaginoni, nuk është për qesh, kolegë BD-is. Nëse ju qeshni me këtë, atëherë unë zdi që ka të flasë ma më tepër. Po, kjo është rruga, do me thanë, që qonë në kodrën e djelit. Kodra e djelit ishte një qendër turistike më prestigjose në kohën e hisë Jugoslavis. Imaginoni, është lërë pasdore vetëm se gjindet në Tetovë dhe se fshatrat për rrethi janë banojnë shqiptarët, do me thanë, janë të populluar me shqiptarë. Kjo rrugë qonë në shumë vendbanime shqiptare, si është fshati Gajresh, fshati Shqipkovic, Brodec, Veshal, Vejc dhe kështu me ra. Sigurisht se kanë pa kolegët e BD-is, funksionarët e BD-is këtë, se prej kur kanë zbrit, prej atje mas kanë shku, se ta shkojnë sigurisht në Davos ose dikun tjetër. Pra, ne me amandamentet tona kërkojmë shkolla për fëmijët shqiptarë. Unë për sëri do të flasë vetëm për Tetovën. Fëmijët tanë mësojnë në tre ndrime. Pse? Pse nuk ka shkolla. Nuk ka për kushtet mos të flasim. U përmendën se qeveria jep libra. Jo, libra për nxënësit shqiptarë nuk ka. Se unë si prind jam e detyruar gjatë vitit tre herë të jap të holla për kopje që do t'i bën libra, se nuk ka, nuk jep shteti libra. Se di, ministri thapë, më siguri ju i keni fajt, ju të BD-i, se nuk e keni informuar se nxënësit shqiptar nuk kanë libra të nderuar pushtetar. Dhe kjo që ne i parashtruam, dhe i kemi parashtruar vite me radhë, është vërtet shqetësuese dhe është mjerim. Dhe ky mjerim që e përjetojnë shqiptarët e kanë vetëm një emër, është vetëm një fatkeqësi. Ajo fatkeqësi e ka emrin BD-i.